Mendojmë që të mos humbim asnjë ditë. Besojmë që menjëherë sapo të mbyllet në kolegj, e diela mas vendimit të kolegjit, besoj që do janë zgjedhjet në shal. Sipas kodit zgjedhor, mandati i këtij komisioni qendror të zgjedhjeve mbaron në shkurt të 2013-s. Sipas ligjit, diskutimet për KQZ-n e re do të nisin 6 muaj përpara, paktën këto janë përcaktimet ligjore. Dhe skema që është përcaktuar në kod është e qartë, unë nuk besoj se ka një problem në këtë mes. Kodi zgjedhor ka një sër çështjes që duan shqyrtuar, kryesoret janë ato që janë bërë prezente edhe në raportin OSBE-ut Dirit në zgjedhjet e 2009-s, sigurisht që do të presim të raportin përfundimtar për zgjedhjet e 2011-s, dhe rekomandimet që dalin nga raporti OSBE-ut Dirit që kanë qënë 2009-ën dhe këto që do të vinë për 2011-ën, janë baza kryesore besoje ndryshimeve që priten në kodin zgjedhor.